Gana babajt nuk është familja e madhe, a i bashk me nënën kanë kaluar shumë vera bashk me familjarët e nënës. Ma dje sa ishte gjallë nëna babajt, ajo për të parë djalin e saj u deshket vinte tek dajt e mi. Për shëndetje, dua të ndaj me ju një histori të jetës paksa komplekse. Jam një djalë 30 vjeçar, martuar, jetojmë në diaspor. Nënën e kam të apasionuar me familjarët e saj. Telefonatat nuk ndalen në mëngjes dhe në mbrëmje. Ndan gjithë detajet me motrat e saj dhe dëshiron të din çdo detaj se çfarë ndodh në shtëpitë e vëllezërit të saj në Kosovë. Gjithçka sillet se çka bën ose çka tha ky apo kjo. Thashe thëmët me motrat në telefon nuk ndalen. Gjithmonë kam pasur respekt dhe nder të madh për familjen e saj, derisa u rrita dhe fillova t'i kuptoj gjërat siç janë. Kam menduar se e duan, siç e dua edhe unë. Duke u rritur gjithmonë jam ndërtuar ka dajt. Nuk kam ndonjë lidhje të madhje me familjarët nga ana e babait. Kur u martova e pash që nuk ka dashuri nga ana tyre, por janë vetëm duke kërkuar dhe krijuar raste për të më parë keq. Problemi im qëndron tek nëna ime. Çdo debat ose temë kalon në përlarje. Në çdo bisedë i mbron familjarët e saj. Nuk e kam thënë ashtu, ndoshta e kam prej natit. Asnjëherë nuk na ka mbrojtur mua dhe gruan time tek ta. Sot ne nuk mund të durojmë fëmijë. Sot ne nuk mund të adurojmë. Fëmijët tonë e bëjnë ndonjë gjest, ajo fillon të flasë për fëmijët e vëllaut, se si edhe ata e bëjnë. Çdo bisedë, çdo rast, cili do familjar duhet krahasuar, ose duhet përmendur ndonjë familjar i saj. Kalon shumë kohë në Kosovë, ka patur edhe raste kur ne kemi qenë të pranishëm. Nuk mund të rahatohet, mesazhet nuk i ndalin duke thënë hajde apo vjen se e na mbledh tek vëllau. Nuk përgjigjet duke i thënë se jo, ka ardhur djali, por jo jam lodhur, dua të pushoj. Gana babajt nuk është familja e madhe, a i bashk me nënën kanë kaluar shumë vera bashk me familjarët e nënës. Ma dje sa ishte gjallë nëna babajt, ajo për të parë djalin e saj u deshket vinte tek dajt e mi edhe pse e kemi shtëpin ton në Kosovë. Kur ndonjëherë bëhemi bashk aty, ajo qëndron si në zorë dhe mban mend vetëm tek ata. Unë me gruan time gjithmonë e kemi respektuar familjarët e saj sepse nëna gjithmonë na ka shtyrë të kalojmë kohën të ta, dërsa ata neve gjithmonë na ka nul poshtë. Sjellët tona janë gjithmonë të gabimshme, si pasaj. Për çdo rast ne jemi fajtor, ndërsa asnjëri prej neve nuk ka kthyer askujt fjalën. Për martesë, ditëlindje, lindjet e fëmijëve, përveç gjyshes tem, askush nuk ka uruar, por urimet i kanë shkuar në nësime. Është një përmbledhje shumë e shkurt e shumë gjërave që kanë ndodhur ndër vite. Nuk e di me të si cilëm, e vetmja gjë që dua është jetoj jetën time, pa ditur ata se çfarë po bën në jetën time private.